Mos u piklo, por lexoj këto rregulla që përmbajnë lumturinë. Dije se nëse nuk jeton brenda kufive të ditës sate, shpejt do të të shpërndahet mendja dhe do t'i tej kalosh caqet. Kjo do të thotë që nëse zgjohesh në mëngjes, mos e prit mbrëmjen, dhe nëse është mbrëmje, mos prit mëngjesin. Haroje të djeshmen me gjithë çka patë, mos mbaj mërzinë asaj që kaloi, se është marrëzi. Mos u preokupo për ardhmërinë, se ajo i takon botës pa njohur. Derisa të trokas në derë, mos mendo për të. Mos u dridh nga kritikat, por qëndroj pa luhatshëm, dije se kritika peshon sa vlera jot. Të besosh në Zotin e madhëruar dhe të veprosh punë të mira, është kënaqësia më e madhe e kësaj jete. Kush dëshiron stabilizim, qetësi e pushim shpirtëror, leti përmbahet të përmendurit të Allahut. Dije se çdo gjë që ndodh është e saktuar nga Allahu. Mos prit falënderim prej askujt. Mësoje shpirtin të ballafaqohet me fatkeqësitë. Ndoshta kjo që të ndodhi është më e dobishme për ty. Çdo caktim për besimtarin është i dobishëm për të. Shikoj të mirat që të dha Allahu, pastaj falënderoje atë. Ajo që ti posedon është më e vlefshme se gjithçka që kanë njerëzit. Prej një ore në orën tjetër, pritë rrugdalje. Nga belat e mëdha dalin lutjet e sinqerta. Fatkeqësit ta forcojnë zemrën dhe t'i çelin sytë. Nëse Allahu e do një popull, e sprovon atë. Përsëriti lutjet që i ka lexuar Muhamedi në gjendjet e vështira të tij. Përmbaju punëve serioze të fryqme, largoju zbrazdirës. Lërit pa vërtetat dhe mos besoni çdo gjë që përhapet. Inati dhe akmarja dëmton më tepër shëndetin tënd se sa kundërshtarin. Çdo gjë që të preku nga fatkeqësitë, s'është tjetër veç se falje mëkatesh. Përse të pikëllohesh kur ti e ke ilaçin për 6 llojesh? Autori i librit Rrugdalja pas vështirësisë përshkruan tregimin e një gjykatësi që u sprovua me një fatkeqësi. Një ditë hyn tek ai vëllezrit dhe shokët e tij duke e ngushëlluar. Ai u tha: "Unë kam bërë një ilaç që përmban 6 elementë." E pyetëm: "Cilat janë?" U përgjigj: "I pari, bindja në Allahu. I dyti, bindja se çdo caktim do të ndodhë. I treti, durimi është më i vlefshmi që përdorin të sprovuarit. Mos u demoralizo nëse të vërsulen fatkeqësitë apo të radhiten belat, por duro e qëndro. Durimi është më i lartë se frika. Tu bësh ballë fatkeqësive është nderë dhe fisnikëri, ndryshe nga dorëzimi para tyre, edhe pse s'ka rrugdalje tjetër në këtë botë. Duhet të dish se nëse nuk bën durim vullnetarisht, do të bësh detyrimisht, deshe apo s'deshe." Poeti i njohur Elmut e Nebi thotë: "Më gjuajti koha me fatkeqësit, derisa pëlhura e zemrës mu bë çelik, dhe u bëra që kur të më godasin me shigjetën, të thyen, si kur prekin shigjetat njëra me tjetër. Dhe ja kështu jetova, e për fatkeqësit as ju interesove, nga se të mbaj mërzin dobi nuk pata, e as që diçka fitova." Gjithashtu Ebu el Mudhafer el Ebjurdi thotë: "U bë e gërkoa ndaj meje, e valë të saj me muaj turbuloj. Por ajo se dinte se unë lartësohesha, e ngjarjet
vetja as që i numëroj, dhe qëndroj duke më treguar koha se si është kundër sulmi i saj, qëndrova duke i treguar durimin dhe si duhet një zemër të mbaj, mos u pikëlloni. Për deri sa me ty qëndrojnë vëlezërit që të përkrahin, me ty janë të dashurit që të duan dhe kur të godet e keqa, atyre dhe më tepër ushtohet lidhje e dashurisë, mëshirës ndaj teje dhe bëhen më të fort për ty. Për të të ndihmuar, nuk kursejnë gjë, e asë nuk krahasojnë kënd tjetër me ty, sepse janë njerëzit tuaj dhe ti je i atyre. Vërtet, shokët e tu, familja dhe tërë farefisi ytë, ti harojnë shpesher plagët e pikëllimit, nëse janë të sinqertë. Allahu në Kur'anin fam lartë thotë, atë ditë shokët e ngushtë do t'jenë armiq të njëri tjetrit, përveç atyre që ishin të sinqertë në miqësi. Mos u brengos nëse të mrollet dikush në fytyrë, apo zëmrohet e të lëndon me fjalë, apo të ndalon nga e mira ndonjë kopratë. Shtëpiza e vogël e ndrequr me kashtë dhe tendat e ndrequra prej pëlhure, me bukë të ngrohtë gruri, janë më të ndershme se ti, dhe nëse këtyre ju bashkohet edhe ruajtja e moralit e shpirtgjërsia. Dije se në këtë jetë jenë provim, dhe se ai është një lloj si një sëmundje, që duhet kohë derisa të zhduket. Nëse shpejton të zhdukësh më shpejt sëmundjen, kam frikë se mos zmadhohet dhe të shtohet dhimbja e saj. Ashtu si provimi është edhe fatkeqësia, që pa tjetër të duhet kohë derisa të zhduken dhe humbin gjurmët e ti. Para ata që janë kërcënuar nga ankthet e fatkeqësis, frikës e tronditjes, janë të obliguar t'i përmbahen durimit, lutjes dhe pritjes rrugdaljes. Shoku më i mirë është libri. Nga shkaqet që sjellin lumturinë është edhe leximi. Përsëritja dhe ushqimi i trurit me fryte të dobishme. Xhahidhi këshillon të lexosh dhe të hulumtosh libra, se leximi i tyre ta dëbon mërzinë. Libri është një shok që kalon kohën dhe nuk të lëndon. Është dashamiri yt që s'të shtyn të bësh keq, e as të bën kryeneç. Dëshiron të rri me ty gjithmonë e s'të mërzit. Preferon të jetë nxënës yt e s'të lëshon. Është fqinje yt që nëse i vonohesh nuk habitet. E ke si një shok që nuk përpiqet të të nxjerrë brendsinë nëpërmjet lavdrimeve të zbrazura, e as nuk të tradhton. Libri nuk të përgënjeshtron dhe me gënjeshtra nuk të dredhon. Libri është ai që kur shikon fletët e tia, ta shton kënaqësinë, ta mpreh mendjen, të bën të thjesht në të folur, të bën bujar, ta pasuron stilin gjuhësor, ta zgjeron shpirtin dhe mbush gjoksin tënd me dije e njohuri, të dhuron madhëri ndër njerëz. Prej ti mësove brenda një muaji atë që s'do ta kishe mësuar prej gojëve të burrave brenda një kohe të gjatë. Libri s'të kërkon në fund rezultat, e as të thot se e ke lodhur. As pret prej teje fitim të hollash, as nuk të uren, e as nuk të krahason me të pasurin. Libri është ai i cili të jep natën atë që ta dha ditën. Të jep rrugës atë që ta jep kur je në shtëpi. S'kërkon falje që të flej. Është si një dietar që nëse ndahesh prej tij, ai nuk të tradhton. E nëse ndërpret leximin, nuk ta merr dobin që ta dha gjatë atij. E nëse ikën prej tij, nuk bën sikur s'të nje. Gjithmonë qëndroni për ulur ndaj teje. E nëse lëviz era e armikut tënd, nuk shëndrohet në kundërshtar. Kur me të ti jesh lidhur në të gjitha çastet, nuk ke nevojë për dikë tjetër. E nëse librin e ke ndërduar, s'do të kesh dëm nga egërësia e vetmisë dhe shoqërisë keqe. Libri të mbron që të mos kthehesh në çështjet që s'të interesojnë e as nuk janë për ty. Të mbron nga fjalët e këqija, kuptimet e prishura, moralet e ndyra dhe ignoranca e sharrë. Dije se më i preferueshmi që të kalon kohën dhe orët e vonshme të natës është libri, që po e morë në dorë dhe lexove, s'të lë asnjë gjurmë të keqe. Nëse përfitove prej ti diçka, as nuk të pakson mbrojtjen e moralit,
as nuk të pengon në përmirësimin e fesë. Ai as nuk të shkakton humbjen pasuri, e as i fshin begatit që ke. Përkundrazi, të ndreq e stëprish, kurse të qëndruarit pa punë ditën dhe të ecurit rrugicave natën, të prishin e së të ndreqë. Thënje të vyera mbi librin. Ebu Ubejde thekson, Muhelebiu i këshilloj bijtë e ti duke u thënë, o bijtë mi, mos shkoni në për tregje, vetëse kur t'ju duhen fletushka apo kur t'botoni librë. El Hasan el Lului thot, i kalova 20 vjet nga jeta ime, kur nuk fjeta ditën, as nuk umbështeta, as më mori gjumin natën, e të mos kem patur librin të hapur mbi gjoks. Ibn el Gjehmi thot, sa po më mbulon të syt një shtres e hol gjumi, zgjohesha dhe merja një libër nga librat e çmua, ku gjeja dridhjet e zemrës, kur zbuloja ndonjë çështje shkencore islame, zemra më zgjoj më shpejt se nga zëri i gomarit dhe nga zëri i shembjes ndërtesës. Në një thënje tjetër ai thekson, kur më binte në dorë libri që preferoje, që më pasuronte me njohuri të reja, e më sillte dobi të mëdha, orë pas ore shikoja fletët e tij, nga frika se mos po më mbaron e të më ndërpritet dobia e tij, të më ndahet përmbajtja nga zemra e tij. E kur lexoja Kur'anin në pamje të trash me fletë të shumta, më plotësoi jeta dhe më përsosej lumturia. Me të vërtetë, libër më i famshëm, më i shenjtë, më i pastër dhe më i lartë është. Libri që të është zbritur ty, që me të tërheqësh vërejtjen dhe t'i këshillosh besimtarët, pra të mos ketë shtrëngim në gjoksin tëndë. Disa dobi nga libri. Largimi i mërzis dhe kotësis. Largimi nga njerëzit e padobishëm. Zgjidhja e gjuhës dhe përfitimi në aspektin gjuhësor. Zhvillimi i trurit dhe të menduarit. Shtimi i njohurive dhe dobia nga ato. Përfitimi nga biografitë e njerëzve të suksesshëm dhe të urtë gjatë historisë. Qetësimi shpirtëror dhe shtimi i vetbesimit. Përforcimi i imanit, sidomos gjatë leximit të librave me tematikë islame, etj.